Zdaj, po më interesua para se mi bo këto demonstrime dhe tua me armatur, po më duke të armatur dumlejës, që shkjo? Po, fi dumlejës është. A të vynë me bo nëj stërvitje kështu nëj nëzimë? Jo, jo se nëzimë jetë veç muskët janë të nëzitë. Po, dhonë je pregadipa. Po, jemi pak e shumë pregaditën. Mirë shumë. Mujna me vazhdu. Që kjo, armaturat janë dumlejës, që kej? Po, po. Të parën, kime laku me? Të parën, provoj me qaf. Me qaf? Po. Me qi qaf me laku me qaf? Me qaf, po. Okej. A, jo ti pas kime laku. Okej, për dishin qdo se. Me goj, edhe trejten e provojnë me kry. Pa, e. Mujna mu dishin se veç atin kështu vjen zhek. Për me nëzirë, nëzirë unë, ne? Qysh me qëta qëtë në qafë edhe njëftë në? E qëta në qesmi në qafë edhe njëri normal, për shemën, e pravan qështë. Nuk më në ta pëtë në qysh. Po, o është njëri një strong man këtës që ta bët dy feshtë. Hes po besej, ka gje furët po, të këshyrëm. Që kjo qatë një manë kërë rypi? Kërë rypi e manë e kolibrin e mjetisët, nuk ka shumë rol për këtë demonstrim, po e qesëmi për punë që e manë e kolibrin e trupë. Se zakonisht ka punë bëj pjesa para krahët edhe bicepsit, po... Nxjerrim për përgatitjet, nduke t'i garopi shmanë, se tri armatura kom i boset. Ta mund për një ploqë. Dhe, aje ka kapur armaturën, po e shikon. E, tani e ka vendosur në qafë, dhe... Hajde një duar të rokitje kështu. Bravo, Zen, bravo, Zen. Bravo. A të ka po vakin e herë me slakuta, është me drejtu. Këm me po së rast në pravu është nuk është shumë e ranë edhe kjo, po është pak ma maltretu se se janë kjo pjesë të gata. Ty sigurisht me po më tirë me përnu, kështë në ndërtimtari paguin ma shumë se s'ki nevoj me shtina. S'ki nevoj me shtina se farmacina që ja bojnë, apëtën, ishë që të gjaftë, ajde tjetre, ajde tjetre. Okej, kjo është e pora që ka laku me qofë, armatur 12 që prapë e përmenën, edhe tash përshkuj me armaturën tjetër që keme laku me... Po, e provoj me kry. Me kry, me qitë pjesën këtë? Qitë pjesën e kry. Këshyrë me... Pezan aty në i farë... E provoj me pa mbrojtëse, se zakonisht i qesin mbrojtëse. Që... Për pun, po na, provoj me pa mbrojtëse. E, ka qitë mbi kohë. Dhe... Shriko se që farë fëqie, wow! Bravo, Zen. Bravo, fantastik, fantastik! Ako më armatura! Okej, ta është përshkojmë me një demonstrim tjetër. Me filqi. Me shka? Me pjesën e filqis të gores. Lime mos baje gore, se përpër ishtë damë. Dejo, djon. Nuk është problematike. Po zakonisht i qesë mi për me mbrojt i shka, po e pravojnë. Shka i qesë me mbrojt? A mujna me të një mune i sen? I shka për punë boost mos mi dëmtu. Ma jep një pjesë. O, Zen, pithë e lamë, vlot, kam. A dy së shtrajt është më nëjsh një lamë? Mas një dhemë, aji. Mujna dhe para kamerës me... Po, me demonstru që është të... Qërë, është pak e drësht, që i ka rrë këshiu. Edhe, tash, po do me bo një demonstrim shumë special. Unë e përviti se kom po kërkon. Po... Vesh për pështilë me një farë. Vetë sa boost mos me i brejk pjesë e kësajna. Oh my god! Rëqështë, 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 rëqështë. Ju duar të rokitje për kjo e meritan një broritje. Bravo, Zeni! Zen, më qmende. Du më t'allë dyurën, bravo, shohë aki suksise. A ke provu në herë me thurë në herë, kështu halo ma... ...ma trosë? Po, po. Këtë të vuglë ato më kallë dhe që fila këtë?
aty do të fjanë gjosh që ti, aty të bëhe gore. Këto në vend shtanë pizza. Sigur na që pi makjata, aty na java luga, në shklap, në shklap. Okej, për nërishë e kam edhe në një armaturë time kështu personale, kështu të zhenë kjo shumë e furt, që të osë në lakën kur. Kjo është e në nësë natyrë, është problem, kështu është... Ska mësi. Vyn me ushtru, për shembull unë e përdore kështu do far proteina, vën edhe çha. Ej, zëm faleminderit shumë që isha me ne. Kjo për ne më po ma gëzon zemrën që kam në kronik edhe po shok si njëri shumë ve njëri është pa mëna. Njëri nuk është ndajfar kështu që vjen në pjesë 590 ndajfar UFO, po të përgjigjë edhe për tatuazhet që pas ke shumë bukura. Faleminderit. Tash e njëri kur rrën me që si njerës që kanë si vullneti, që si lëj hobi, janë njësë edhe vetë. Tash unë kur të shkajnë shpje, me njerë me provu, vishë dhëtë me njësë mas pori me shtapica. Me njësë shtapica. Po, tani ka da dola dhe shtapica ati e që janë ma. Zemë, falemderit shumë që ishë me njëve. Përshëndes. Falemderit që për rezervë në misionin me fejnë. Armaturat për marrën në pëqes qofështë. Edhe përshke pëqes një plëq. Këtu patrona ka kanë vishmi mojë të qovë. Cem Albert, falimderi shumë, kaski Agon, falimderi shumë.